Tranekse të shkollave Gimaj, Nënmavriq dhe Theth të njësisë administrative të Shalës nuk zhvillojnë proces mësimor prej javësh, si pasojë bllokimit nga rreshtet e borës. Ende nuk ka një datë se kur do të fillojë mësimi, por drejtues të arsimit në Shkodër thonë se po punohet për të gjetur zgjidhje alternative, kryesisht duke dërguar mësues të zonës në këto institucione. Në fakt kemi tre anekse në njësinë administrative Shalë, në të cilat procesi mësimor nuk ka filluar. Shpresojmë nga informacioni që nesër të ketë një rifillim, megjithse kushtet atmosferike nuk na favorizojnë për këtë gjë. Gjithatë mesim në komunikim me drejtuesin e institucionit arsimor të shkollës të kësaj njësi administrative. Po përse përket njësive tjera në të gjitha punët dhe zonat tjera? Mësimi vijon normalisht, pambarësisht nga vështirësit e kushteve atmosferike, na është raportuar që mësimi ka filluar dhe po vazhdon normalisht. Por bora e rënë nuk solli vetëm mbyllje të shkollave, në të njëjtën kohë raportohen edhe dëmtime të disa institucioneve. Po, kemi një informacion nga drejtoresha e shkollës Brankadia, kalçetoja e shkollës ka pasur dëmtime, të cilat janë raportuar tek ne, ashtu edhe te pushteti vendor. Gjithashtu edhe tarraca e shkollës njësisë administrative Shal ka pasur dëmtime ose më tepër lagështirë. Orët e humbura do të zëvendësohen kjo në bazë të një grafiku të hartuar nga drejtoria e arsimit në bashkëpunim me drejtuesit e shkollave. Zonat malore mbeten çdo vit problematike për shkak se gjatë dimrit rreshtet e dhëndura të dëborës dhe ngricat shkaktojnë ndërprerje të procesit mësimor me javë rrallazi.